Budgetet i miratuar nga trusti pensional për aktivitetet operacionale për vitin 2023 është 1.295.000 euro, apo 31.000 euro më pak se sa viti i kaluar. Taksa operacionale për vitin 2023 është propozuar të jetë në norme prej 0.05% e mjetëve, një ullje kjo nga norma aktuale prej 0.57% e mjetëve. Budgeti i miratuar për aktivitetet investuese për vitin 2023 pritet të jetë në vlerë nominale prej 8.227.000 euro, apo 0.32% e mjetëve.